Përshëndetje, atëherë një tjetër figurë shumë e dashur dhe shumë e njohur nga ju do t'i gatuaj një recetë për të gjithë ju, për të gjithë ndjekësit e Bordeaux. Sot me mua është ai njeriu që na sfidon të gjithëve të kalojmë limitet tona. Me mua sot është Lotjana Shala. Përshëndetje. Një prezantova? Një vajzë shumë bullore, po e prezantove mirë se sapo e pethikën këtu afër mirë të më mirë. Po. Po, flasë sa më mirë. Si e the, the nga zemra apo the nga pres? Jo, e thash nga zemra. Okej, në rregull je pra. Në rregull. Çfarë raporti ke me gatimin? Ne do bëjmë një tartar me salmon. Edhe për mua është një gatë shumë e dashur dhe shumë mirë që do ta gatuajmë këtë sot, sepse unë nuk di ta gatuaj. Po. Sidomos këto gjëra të vjetra është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. E vetme gjë është produktet duhet të jenë frasta dhe duhet për të ditur për të zgjedhur. Pjesa e salmonit, sepse avokado pastaj është po është shumë e rëndësishme për zgjedhjen. Edhe avokado duhet të jetë për butë, ja. E butë, po. Avokado duhet ta kemi të butë. Këtë presim salmonin, sushin, e haj vetëm në restorant. Pavarësisht që do vi, jo, do vi një ditë që ta mësoj thjesht për kuriozitet, sepse duhet t'ia lejmë profesionistit. Është lart më veten. Është lart më veten, fakt. Lart më veten. Jo të gjithë. Nëse ke provuar në Shqipëri edhe kudo me një fjalë, jo të gjithë e bëjnë sushin perfekt. Presim me kubik sa më hollë. Salmoni kuptohet që është shumë i freskët dhe shumë i mirë. Në shtëpi çfarë gatuan më shpesh? Unë gatuaj çdo gjë. Përveç se petat e baklavas. Okej. Okay. Supën nuk e kam darë. E konsumon? Të gjitha mbëlsirat i konsumoj, bëj sheqerparën, bëj revanin dhe qumshturin, bëj çdo javë. Nuk jam, unë jam, nuk jam nga ato që... Nga ato dietat e frikshme, ja, mos nuk kam lidhje fare. Nuk kam lidhje fare me dietat, unë gjithmonë them regjim ushqimor. Nëse ne dim se çfarë hajm, nëse ne hajm gjërat e sezonit, sezonale, asnjë nuk kam ekuilibrin. Po sepse është çdo gjë do, e them shpesh herë, më fal çdo gjë është me karar. Sepse trupi do dhe sheqerin, do dhe kripën, do dhe yndyrën, do dhe të gjitha i do në trupi. Prandaj i themi kur bëjmë analizat, na mungon kjo, na mungon ajo, e kemi të tepërt këtë. Çdo gjë është me karar. Nëse ne i bëjmë të gjitha, ti si është puna janë disa njerëz që thonë mos shëndosh edhe ujë që pi. Kjo është një gënjeshtër që unë ndigjoj shpesh herë tek vajzat që unë trajnoj, që më thonë, ne nuk hajmë, uji si shte, dhe ti vetë që kur thonë edhe uji në më jep shnet, absolutisht që jo, sepse nëse neve majmë një regjim ushqimor, nëse bëjmë një aktivitet që shpesherë unë e kam thonë, heqim ashensorin, heqim makinën, po bëjmë shkallët, marrim dy bidona uji në shtëpi dhe bëjmë 20 minuta stërvitje për muskujt, bëjmë kardio duke bërë kërcime, duke vënë një muzikë. Nuk rrim në kafe nga 3 orë, por rrim 1 orë dhe 20 minuta në ditë bëjmë stërvitje. Për një ecje. Absolutisht, për një ecje dhe për një jetë sa më të mirë. Si që të thash, unë nuk jam për dietat, jam për regjimin ushqimor, jam për t'i provuar gjithë ushqimet në brek të detit, ka ushtrime pa fund që mund bëjmë kardion dhe tonifikimin për këmbët, vitët, krahët, për gjitha. Shumica ju në përgjithësi ju kërkoni vetëm vita, në fakt. Por baza kryesore nuk janë vithet, por është shtylla kurrizore, sepse plakja neve nuk na vjen këtu, po na vjen këtu. Që është zë që është shtylla kurrizore. Është e rëndësishme formimi i muskulaturës, se sa mua më duket ndonjëherë kemi më shumë nevojë për atë përfitimin e rezistencës. Kjo është në mënyrë kardio. Absolutisht. Kardio është kryesore. Prandaj edhe shahistët bëjnë aktivitet fizik vrapin, që quhet. Baza kryesore është atletika, në çfarë do lloj sporti, jo pse jam unë pa atletike dhe kop nuk i them dhe mbret pesha. Po rezistencë mund të bësh mund të bësh. Janë mushkrit, zemra, qarkullimi i gjakut, kush na e bën? Mënyra e të marrit frymë që oksigjeni dhe për pjesën e trurit, sepse aktiviteti fizik nuk mund bëhet vetëm sepse kemi marrë kile, kemi barkun apo
jemi të shëndosh apo të edhim se çfarë. Aktiviteti fizik, kryesoria tani në këtë jetë që ne bëjmë, është stresi. Dhe çfarë bëjmë? Nxjerrje në negativitetet. Qarkullimi gjakut, çuarja e oksigjenit në tru, dhe kjo është jetesa mirë. Pas dhe të ushqyerit mirë. Tashi ne hodhëm salmonin, avokadon, herpa çipolini. E shef si e kapa. Ku mund ta gjejmë ne? Kjo gjehet kudo. Në çdo dyqan që shesin perime, fruta, i ketë. Janë, ne s'para i njojmë, fakt. Këtu për jedhim piper, unë vdes për piper, ti se di a hapës, ha? Si e do, me shumë vaj apo me pak vaj? Tani, unë nuk e di, unë t'ala në dorë. Tiri vetëm larkë. Notën. Notën... Notën e kemi në xhep ne edhe. Këtyre, nuk janë specialiteti im. Notën e kemi në xhep ne edhe soja këtu tani. E do me shumë a me pak. Por tartari është i lehtë në fakt. Mund ta bëjnë të gjithë, e vetmja gjë është çelësi që cilësia. Cilësia e produkteve. Cilësia e produkteve. Shishë që ka konsumon shumë në drejt, në darkë. Unë, në fakt, unë regjimin tim nuk e kam prishur kur, unë lëngun e mishit nuk e kam darë. Edhe pse kam 11 vite që e kam lënë sportin. Lëngun e kockave? Kockave, po çdo gjë me lëngun e kockave, atë kam përdor. Bulmeti nuk e kam darë, vezën nuk e kam darë, djathin mi fjellë. Po tani me kara. Bulmeti kam bërë cosh, jo kolesteroli... Ja, unë kosin nuk e ndaj, kosin edhe pjesën e supës që thash drekën dhe darkën, pavarësisht se çfarë stine jemi, por kolagjenin unë aty e gjej në fakt. Tek lëngu kockave. Të mund jem nga të sportistët e vetëm në fakt të pak të që... Suplemente? Zero, nuk është mirë në fakt. Në fakt nuk është mirë, sepse duhet, nuk mundemi të marrim të gjitha me në përmjet ushqimit. Besoj se duhet shtesë, por gjëja më e mirë është që duhet të shkojmë. Mua edhe ku më pyesin vajzat e palestrave që çfarë duhet marrim. Unë vetëm gjë i kërkoj analizat për ditur se ku janë. Pastaj dhe për pjesën ushqimit duhet t'ia lejmë profesionistës, që është nutricioniste, dhe për pjesën e ilaçeve apo të vitaminave duhet t'ia lejmë profesionistëve për kapës. Nëse neve do bëjmë gjithë secili punën e vet, çdo gjë do shkojë përfaqësuar. Për vitaminat secili shkon i merr vitë. Tu në Shqipëri në fakt janë bërë gjithë instruktor, nutricionist, doktor, inxhinier, janë bërë gjithë 5 në 1. Por nuk është gjë e mirë. Pavarësisht që un kam bërë anatomi në shkollë dhe të rjetën 30 vite, 31 vite pun kam bushur para 2 muajsh, por unë ndaj gjë. Kjo është gjëja më e mirë që duhet ta ndajmë, pavarësisht që mund kemi informacione, pavarësisht që tani kemi internet që mund të studiosh më, por jo të gjithë organizmat janë të gjithë njësoj dhe jo gjithë shkencëtarët na kanë studiuar me gjithë. Do kanë studiuar 2-3, por jo të gjithë tipat. Kështu që prandaj duhet pjesa drejtohemi specialistëve. Absolutisht, absolutisht po. Këtu po hedhim tek forma. Po bëjmë art, jo gatim. Po çaf. Është dashuri dhe pjesa e të gatuarit, e pjesa e të ngrënit dhe pjesa e vëmendje estetike së pjatës. E kam shumë qejf. Un kam shumë qejf në fjalë po të vish në shtëpinë time hen te kuzhina janë kryesore. Sepse më pëlqejnë shumë. Syri. Duhet jetë dhe syri, jo vetëm si është mi fjallë që mund të dim për të bëllë gatimin, por mua më pëlqen shumë. Dikur këto i kam ngrënë për herë të parë, kur kam qenë në Norvegji, në 94. Dhe speshku dhe kishtë të zeza dhe kjo. Dhe që kur i kam provuar atërë në 94, kur isha në për, sepse ne kemi qenë gjithmonë në për faza përgatitore, që ishim kur ikshim një muaj në Olimpiadë, në kampionate botërore europiane, ne kishim kuzhinjerë për katës nga gjithë shtetet, me i fjallë. 93-shin kam provu për herë të parë në Londër, kur kam qenë në lojrat olimpike, kam provu sushin. Dhe që atëherë unë nuk jam darë kur nga sushi. Po të mi apërsh më gjez, drek, dark sushi, unë hajë sushin. Që të ne e vonë kanë ardhur? Kanë ardhur, në që në 93-shin dhe gjithmonë, pas të kur shkoja ja shtetit dhe kur isha në aeroporti që gjeja sushi në aeroport, sa atëherë ka pasur vëktohet, gjeja që për si që isha e sushi. Kurse kjo, o zot, çfarë të haja. Kur e kam provuar. Dhe kur shkoja te menze, ishin gjithë mi fjallë që manim rratën për ushqimin, nga që më pëlqente shumë,
Edhe mersha pjatën e parë, pas të shkrisha prapër e dy dhe shifsha po më shifte njëri, pas po më shifte njëri që po marrë për e të dy. Ti të kishe marrë gjithë ja, po, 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 bëjsha, po, po, bëjsha tani këtë pra, pjesën që ne kemi ngrënë, po, neve nuk kemi... Po, nuk është diçka e veçantë, është dhe këto janë shumë të mira. Bez peshku. O zot, o zot, o zot. Çfarë do ham? Fantastike, shumë shumë e bukur të lumë shënduar. Mendi i notës i vlerësimit. A gjithë si ishte një recetë shumë i thjesht, më thjesht, që këshu kush nga kanë ndjekur me vëmendje, ta mbajë shumë. A gjithë se goja lëng tash. Darkën kam filluar në fakt tani, se si ta çdo gjë është me mosh, duhet ti përshtatemi, deri në 7 të darkës. Mbas orës 7 të darkës nuk konsumoj asgjë. Deri në 7 të darkës do kem ngrënë një frut, do kem ngrënë një kos me një frut apylli, prap diçka të lehtë. Por si kështu që jam që më pëlqen ushqimi, përsëri un jam pak mishngrënës në fakt. Dhe nëse mua do më shkojnë mend për të ngrënë, unë skuqim për zonë darke. Edhe ndarkë. Shumë mirë. E konsumoj. Nuk është se bëj vetë sport. Që kur jam operuar. Nuk e di çfarë. Nuk rekomandohet, po ajo është më organizëm, gjithsesi dhe unë jam grupi gjakut zero pozitiv, kështu që ajo vetë thjesht më lejon, më kërkon trupin. Se prandaj them është trupi është anatomi, gjithsecili ka organizmin e vet dhe nuk mund të jemi, mund të jemi të dyja në një mosh apo në një peshë, por nuk kemi organizëm të njëjtë. Kështu që prandaj çdo kush ka tani edhe një pyetje, do të thënë se e solli muhabeti. Un kam dëgjuar që para palestrës ose drekën të sugjerojnë të konsumosh një çfarë gjë. Aha, ja. Një kos. Dhe mendoj si mund të bësh palestrë ja, me ja, kos. Ja. Unë kur nuk kam. Duhet një vakt i rëndë. Drejka, të gjithë vakte duhen tamam, të gjithë vakte duhen tamam, të gjithë vakte duhen të hanë vitaminat e duhura, të gjithë proteinat e duhura, të gjithë vakte duhet t'i kemi më të mira. E vetme gjë është që para palestrës duhet të kemi ngrënë 2 orë gjysmë, 3 orë para. Kjo është e rëndësishme. Në pas, duhet pita të distancën e vetë kohore nga ushqimin, nga aktivitetin. Pastaj të tjerat është gjithë gjë, me i fjell me ku, tani nëse neve në hajë shumë nuk mund t'hajmë dy pjata makarona, apo unë si që thash sushin, vdes për sushin, nuk mund t'i hajë të gjithë ato 2-28 që kanë këto pjatancat, për t'i ngrënë dhe mahet, po një marë. Ajo është gjithë gjë. Po, gjithë gjë është me mas. Nëse neve i bëjmë të gjitha me mas të duhurin, të ngrënin, të bërin aktivitetin, të ecurin, se si që thash që të gjithë munden, të relaksuarin, gjumi që është shumë i rëndësishëm, absolutisht, neve kemi një jetë shumë të shëndetshme, sepse nuk e kuptojmë kur jemi në rini, sepse themi ajde se përballojmë, por plakin neve nuk do ta shmangim, absolutisht se plakja është gjatë jetës, por të paktën të jemi të shëndetshëm. Kjo është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme dhe është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë që sa e rëndësishme është të ushqyerit mirë, gjithmonë kam thënë janë motor e vllaj. Të të ushqyerit mirë dhe të bërit aktivitet fizik. Aktivitet fizik dhe të të ushqyerit mirë, kemi një plakje sa më të omël. E rëndësishme është të ndërtojmë një rutinë dhe ta zbatojmë atë programin çdo ditë, se shumica e bën një ditë po, një ditë jo, jo. Të ushqyerit ose aktivitetin, e gjizhojnë. Jo, ajo është mirë 20 minuta në ditë gjithkush e gjen. Edhe pa shkuar në palestër edhe këtu duke qenë në karrige, neve mund të bëjmë ushtrime. Kudo. Po, kudo. Sidomos ata që punojnë në përgjysmë. Absolutisht është që shndrojnë kalorinë. Absolutisht është shumë e rëndësishme. Dhe pjesa e të ushqyerit të mundohemi që kur është koha e avokados për të ngrënë, ta hajmë avokadon, pavarësisht që nuk është e jona, por të mundohemi të stinës, çdo gjë të stinës. Nëse shalqiu nuk prodhohet në janar, s'kemi pse ta hajmë në janar, presim kur është koha, po marrim këto gjëra atë. Kjo është shumë e mirë, sepse të jetë çdo gjë e prodhuar në sezonin e kohën e vetë.